Para drejtuesve të strukturave në Librazh dhe Prenjas, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha tha se shtetin e ka marrë në dorë krimi dhe trafikantët. Basha deklaroi se opozita do të bëjë çdo përpjekje për të garantuar zgjedhje të lira dhe të ndershme, por sipas tij, në një kohë kur s'ka mbajtur asnjë premtim, varfëria është rritur dhe përballja e ndershme me qytetarët do të ishte fatale për qeverinë e kryeministrit Edi Rama. Gjithçka që po ndodh, krimi, droga, tendrat që vijnë, gjithçka është në funksion kapjes zgjedhjeve të ardhshme. Ne duhet garantojmë proces të lirë zgjedhor. A ka zgjedhje të lira të ndeshme me Edi Ramën kryeministër? A mund të ketë zgjedhje të lira të ndeshme me Edi Ramën kryeministër me Sajmir Tajerin ministër kryeministër? Nuk ka. Me dy personat që kanë lidhur ekzistencën e tyre politike me krimin dhe drogën, nuk mund të ketë zgjedhje të lira të ndeshme, sepse ata kanë lidhur veten e tyre me krimin dhe drogën pikrisht për të prishur zgjedhjet, pikrisht sepse kanë frikë nga vota qytetarëve. Situata e rënd ekonomike ishte kryefjala e bashkëbisedimit në Prenjas, që për ditës së parë që është ulur në karrikën e kryeministrit Tabasha, Edi Rama u ka shërbyer vetëm kriminalëve duke lënë mëshirë të fatit qytetarët. Qytetarët e Shqipërisë e dinë shumë mirë pse kemi ardhur në këtë gjendje. E dinë që Edi Rama i ka braktisur që ditën që mori pushtetin. Që për ditës së parë që është ulur në atë karrikë, mirënjohjen se ka me qytetarët, e ka me kriminalët që e bën kryeministër dhe i bëri deputet, që e mbështesin dhe i bëri kryetar bashkish, drejtor të mëdhej, a i ju ndihet borxhli atyre, dhe paktin i ka të lidhur me ta. Droga dhe bandat kriminale, si pas Bashës, janë pjesë e planit të kryeministrit për të marrë dhe për të mbajtur pushtetin.